Ertan Shabani nuk do të jetë më drejtor në Galerinë Kombëtare të Arteve. Ministri e Kulturës ka shpallur konkursin për pozicionin e drejtorit në këtë institucion. I kontaktuar me telefon nga Report TV, Ertan Shabani u përgjigj, duke thënë se kam djeni për vendimin dhe kë vendim bjen se mbarova mandatin 4 vjeçar. Shabani është emëruar në vitin 2013 në krye të Galerisë Arteve si zgjedhje vetë kryeministrit Edi Rama, ashtu siç përzgjodhi edhe koreografin e njohur Ilir Kerni në krye të Teatrit të Operas dhe Baletit. Ndërsa Ilir Kerni dha dorëheqjen 2 vjet më parë, Shabani drejtoi Galerinë Kombëtare deri në fund të mandatit 4 vjeçar. Shabani pohon për Report TV se nuk ka ndërmend të kandidojë sërish për postin e drejtorit. Shabani jetonte dhe zhvillonte karrierën artistike në Itali, duke marrë pjesë në ekspozita dhe bienale ndërkombëtare. Ai u kthye nga Italia në Shqipëri së bashku me familjen. Kthimi i tij ishte pikërisht për marrjen e postit të drejtorit në Galerinë Kombëtare të Arteve, premtimi për të cilin u bë publikisht nga kryeministri në një aktivitet ndërkombëtar në Tiranë, Live Art. Shabani ka qenë kurator i këtij aktiviteti. Në vendimin e Ministrisë së Kulturës të shpallur në faqen zyrtare konkretisht shkruhet: Ministria e Kulturës shpall konkursin për pozicionin drejtor në Galerinë Kombëtare të Arteve kategori e pagës 2B. Mëtej në vendimin e Ministrisë së Kulturës janë saktësuar edhe kushtet që duhet të plotësojë kandidati për procedurën e konkurrimit publik. Gjatë drejtimit të Galerisë Kombëtare, Artan Shabani ka punuar për krijimin e standardeve të reja në institucion, duke riorganizuar arkiva dhe pavionet e ekspozitave. Ndërkohë, po gjatë mandatit të tij 4 vjeçar, qeveria Rama e ka mbështetur me disa projekte të rëndësishme. Një nga këto është ekspozita Kryevepra e Artit Italian të 900-s, e cila qëndroi 77 ditë në Galerinë Kombëtare në Tiranë dhe arriti një rekord vizitorësh me rreth 700 persona në ditë.